Sot shumica e njerëzve vendosin për biznesin ton para se me të kontaktu. E shohin faqen, projektet, prezentimin, detajet, e brenda pak sekundash e krijojnë menimin këta duken profesional ose jo. Te IMB Construction nuk kemi ndërtu veç një website bukur. E kemi ndërtu një prezencë që reflekton nivelin real të kompanisë. E kemi kriju një strukturë profesionale të shërbimeve që klientët me kuptu me njëherë çfarë ofron kompania dhe si punon. E kemi organizu projektet me përshkrime reale e kategori të qarta, në mënyrë që vizitorët me pa eksperiencën e nivelin e punës së bërë nga kompania. E kemi ndërtu eksperiencën e pastër në telefon dhe në desktop, që faqja me kone lehtë për të përdorur në çdo pajisje. E kemi optimizu shpejtësinë dhe SEO-n, që website-i me u ngarku shpejt e kompania me u gjendë ma lehtë në Google. E kemi shtu blog strategjik për me ndërtu autoritet, besueshmëri e prezencë më të fortë online. Sepse një kompani që punon me standarde të larta nuk duhet të doket basic online. Website-i sot nuk është veç design, është përshtypja e parë, është besimi, është mënyra qysh biznesi juaj prezentohet para se klienti t'ju kontaktoj. E pikrisht këtë e ndërtuam për IMB Construction.